Ku i njëjti i ftohtë, i njëjti shi dhe e njëjta dëborë dhe të njëjtat përmbytje dhe bllokime kanë krijuar të njëjtën situatë psikologjike për njerëzit. Një masë ajri e ftohtë nga veriu është përplasur me ajër të ngrohtë dhe të lagësht nga Mesdheu dhe ka krijuar pikërisht këtë vorbull atmosferike mbi Europën Juglindore, duke sjellë reshje të vazhdueshme dhe temperatura të ulëta. Prandaj dhe lumenjtë rriten përsëri para se të bien, prandaj dhe toka mbetet e ngopur me ujë, prandaj dhe reshjet e shiut dhe të borës marrin përmasa anormale. Ndryshimi klimatik nuk do të thotë vetëm vera më të nxehta, po do të thotë stinë të çrregullta, sisteme atmosferike të ngadalta ku nuk ka qarkullim normal të këtyre flukseve, prandaj edhe krijohen vorbulla e pastaj të papritura të një moti më ekstrem dhe më këmbgulës në atë ekstremitetin e vet. Më shumë thatësira e më shumë zjarre, më shumë vorbull atmosferike, më shumë përmbytje, është tashmë një kuadrat i ri i klimës ku jetojmë, e cila nuk është më klima ku jemi rritur. Por, unë jam shumë krenar për faktin se në çdo situatë emergjence, ne jemi më të gatshëm, më të përgatitur, më efikas. Falë investimeve masive që kemi bërë gjatë kësaj dekade, rreth çerek miliard euro në infrastrukturën e kullimit dhe të mbrojtjes, si dhe falë investimit në strukturën e emergjencave civile që sot kanë skuadra të stërvitura, pajisje bashkëkohore dhe çdo vit më shumë mjete. Një fakt, të dalësh nga kjo vorbull atmosferike me vetëm 13.160 hektarë të mbuluara nga uji, është realisht një ngushëllim shumë i madh dhe një tregues se jetojmë në Shqipëri tjetër, sepse kjo vorbull deri 10 vjet më parë do kishte përmbytur e papenguar 2 a 3 fishin e kësaj sipërfaqe, sikundër edhe ka ndodhur. Ama përtej vorbullës atmosferike, ndryshimi klimatik, sasisë reshjeve, që në 4 ditë ishte sa mesatarja e muajit janar, pra e 30 ditëve reshje në 5 vitet e fundit, faktori njerëzor ka peshën e vet. Ka peshën e vet për mirë ose për keq. Njësoj siç edhe infrastruktura ka peshën e vet për mirë ose për keq. Jo për t'i ndalur, por për t'i bërë më të kontrollueshme këto masa të jashtëzakonshme reshjesh, dëbore dhe prurjesh. Ndërkohë që ne si qeveri jemi të qartë për nevojën e vazhdimit të investimeve në sistemin mbrojtës të vendit, unë nuk e di fare sinqerisht se si i bëhet harbutërisë ekstreme ndaj natyrës që manifestojmë orë e çast ne si popull. Po, troç, ne si popull. Prurjet marramendëse të plastikës nga lumenjtë në këto raste janë të frikshme, janë të neveritshme, janë kriminale në kuptimin e plotë të fjalës. Hedhja rrugëve e shisheve dhe qeseve plastike si të ishte ky vend jo atdheu ynë i përbashkët por një kosh plehrash në një territor që s'na përket me të cilin s'kemi lidhje. Ku kudo ku na teket lëshojmë si lopa bajgat mbetjet e konsumit tonë, është diçka që e mbulon tamam me bajga flamurin e pavarësisë sonë si shtet, librin e historisë përpjekjeve tona shekullore si komb për të jetuar në shtetin tonë, fytyrën e secilit prej nesh si njerëz të këtij populli dhe si qytetarë të Europës që mbajmë emrin shqiptar, të cilin e mbajmë me drejt, me krenari në shumë raste, të cilin e ndjejmë me të drejtë si vërtet fjalën kyçe që na bën të ndjehemi krenar kur jemi në stadium, por të cilin e përdhosim, emrin shqiptar, duke përdhosur Shqipërinë, duke përdhosur natyrën e Shqipërisë, duke përdhosur fytyrën e Shqipërisë. Ne si qeveri dhe si shumicë popullore, sidoqoftë nuk do të dorëzohemi. Dhe do dalim më tej me masa të reja kundër kësaj fuqie, fuqie të errësirës në trurin tonë si milet, duke rritur përpjekjet për sensibilizim, për informim, po dhe për ndëshkim, po ashtu. Por në të gjitha rastet është e domosdoshme që Gjithsecili të ftillohet, sepse kjo që ndodh dhe ajo që i bëjmë ne Shqipërisë duke hedhur një shishe plastike apo duke hedhur një qese plastike në rrugë, ka vetëm një fjalë që e përkufizon. Krim. Ti nuk do jesh kurrë vetëm, kjo është motoja ime dhe jona sa herë fatkeqësi të ndryshme godasin vendin dhe njerëzit, që nga tërmeti shkatërrues i mijëra e mijëra shtëpive dhe deri tek sikleti rrënues i një familje të goditur nga uji, nga zjarri apo nga një fatkeqësi tjetër. Dhe dua t'u përcjell përsëri të dëmtuarve nga kjo goditje e fatkeqësisë së kësaj here, se ne do të qëndrojmë me të njëjtin dinjitet njerëzor, shtetëror dhe politik çdo detyrimi ndaj tyre, qoftë për banesat, qoftë për gjënë e gjallë. Puna jonë intensive nuk mbyllet me përmirësimin e situatës së motit, por do të vazhdojë me riparimin e dëmeve në infrastrukturë dhe të çdo dëmi në familjet e prekura nga uji. Ekipet tona të verifikimeve janë në terren që nga dita e parë, ndërkohë që Ministria e Financave e ka të përgatitur tani më të gjithë planin me skenarët e dëmshpërblimit. Presim rezultatin përfundimtar të verifikimeve për të kaluar në fazën e dëmshpërblimeve. Dhe mos harroni kur ne erdhëm në qeveri në malin e borxheve që na lanë trashëgim aleatët e sotëm të fatkeqësive ishin dhe dy kodra të larta borxhesh nga përmbytjet e zonës së Shkodrës. Ne i shlyem një më një ato borxhe për ata njerëz. Dhe nuk kemi hyrë më në asnjë borxh të kësaj natyre me njerëzit e këtij vendi, sepse erdhëm për të ndërtuar një Shqipëri tjetër dhe kjo është Shqipëria tjetër që nuk i lë vetëm njerëzit e saj. Kurrë më. Ashtu siç zotuam në fushatën e 83 mandateve dhe siç ngritëm 83 kartona të gjelbër në Kuvend pro rritjes graduale të pensioneve gjatë këtij mandati historik, tani më e kemi nisur kthesën. Sipas kategorive përkatëse, pensionistët që prej këtij janari përfitojnë një rritje e cila çdo janar do të dyfishohet. Pra janarin e ardhshëm do të marrin dyfishin e shtesës këtij janari. Janarin pas tij trefishin e shtesës këtij janari. Pastaj katërfishin e këtij janari dhe në Shqipëri në 2030 do të ndalet ky progresion tek pesëfishimi i shtesës së mirëseardhur të janarit të këtij viti, pra të këtij viti. Kjo kthesë është një çlirim i madh për mua. U deshën vite reformash. U desh një përpjekje e madhe për rritje ekonomike. U desh një përmirësim rrënjësor në mbledhjen dhe administrimin e të ardhurave. U desh shumëçka që të vinim në pikën ku një Shqipëri tjetër nga ajo e 10 viteve më parë të bëhet vendi i rritjes së pensioneve pa minuar themelet e stabilitetit financiar të shtëpisë sonë të përbashkët. Unë e di se si i kam shtrënguar dhëmbët për të bërë durim, se si ndjehesha, se si sikletosesha, se si mezi nxirrja fjalët kur thosha S'ka mundësi, nuk kemi lekë për ta bërë, s'është e mundur, duhet fillimisht të rrisim mundësitë e shtetit, s'e bëjmë dot, se nuk mund të minojmë shtëpinë ku rriten fëmijët tanë. E pra, duruam, por më në fund erdhëm në këtë pikë, sepse punuam çdo ditë për kthesën që sapo ka nisur. Dhe më e mira është e gjitha përpara, për gjyshet dhe gjyshërit e këtij vendi. Kjo javë nisi me pjesëmarrje në samitin e koalicionit të vullnetmirëve për Ukrainën, thirrur nga presidenti Emmanuel Macron në Pallatin e Elizesë, ku kisha nderin të isha edhe unë ndër të ftuarit për të përfaqësuar Shqipërinë. Në tërësi takimi shërbeu për të bërë një bilanc të gjithë përpjekjeve të njësimit të pozicionit dhe të koordinimit të forcave e të ndarjes detyrave mes Shteteve të Bashkuara, koalicionit të vullnetmirëve dhe Ukrainës, në kuadër të garancive të sigurisë së nevojshme për hapjen e rrugës drejt kompromisit dhe paqes pas një lufte. që ka marrë vërtet tejet shumë jetë njerëzit. Por gjatë qëndrimit tim në Paris, u takova dhe me ministrin e Drejtësisë së Francës, me të cilin diskutuam mbi pjesëmarrjen e partnerëve francezë në grupin e reflektimit që kemi nisur për problematikat e politikës penale në Shqipëri, si dhe mbi konsolidimin e draftit të ri të Kodit Penal në harmoni të plotë me standardet dhe praktikat më të mira europiane. Siç e kam thënë, na duhet një reflektim i madh, serioz dhe largpamës mbi politikën penale në Shqipëri, sepse duhet të adresojmë problematika të mprehta, por njëkohësisht të mbrojmë pavarësinë, të nxisim paanësinë dhe të rrisim cilësinë e drejtësisë në këtë vend, ku kemi më në fund një drejtësi të pavarur, falë leadershipit të Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe mbështetjes bipartizane të popullit shqiptar, por nuk kemi ende asnjë drejtësi të paanshme dhe asnjë drejtësi cilësore. Nuk është e lehtë, por unë nuk jam përkushtuar politikës për të bërë gjëra të lehta, apo për t'i marrë lehtë gjërat e rënda, përkundrazi. Në episodin e parë të sezonit 6 të podcastit. Rikthehem tani në studio me zotin Arjan Asimi. Asimi,